Eni, ka pasur shumë deklarata se telefoni Alda Klosit është përgjuar, komunikimet e saj, nuk e din nëse ka diçka. Nuk ka as pak diçka zyrtare lidhur me këtë rast. Telefoni i zyrtares Alda Klosi pa tjetër mund të ketë qenë objekt ekspertimi për grupin hetimor, por nuk dihet nëse janë gjetur dhënat vleshme për hetimin apo për zbulimin e implikimit të kësaj i zyrtare në të tjera histori, po them. E kuptoj. Do të vazhdoj ta mbaj prokuroria Tiranës çështjen apo do të ketë edhe spak hetim për këtë çështje duke qenë se ka qenë i zyrtare shumë atë mëdha parash. Po, me sa duke deri në këtë fazë të hetimit apo këtij procedimi penal i cili është ndarë në dy pjesë, sa i takon akuzës së vjedhjes se është ngritur për rozeta dhe avierdobin, por dhe pastrimit të produkteve të veprës penale, fshehjes të ardhurave dhe deponimit të rrim para oficerit policisë gjyqësore, deri në këtë fazë, me sa duke do të jetë prokuroria e Tiranës ajo e cila do të mbajë dosjen, më pas do të shikohet edhe sa i takon pjesës së kompetencës lëndore, nëse dosja mund t'i kaloj prokurisë posaçme, por duhet jetë prokuroria e Tiranës ajo që duhet marrë vendimin të shpallë mos kompetencën dhe t'ia kaloj këtë dosje për verifikim prokurisë posaçme, e cila gjithashtu do të vendos nëse do ta mbajë apo do t'ia rikthejë prokurisë Tiranës. Por kjo gjithashtu mbetet në faktin nëse të gjitha këto akuza paraprake që janë ngritur do të vërtetohen edhe do të legjitimohen në gjykatën e Tiranës ku tashmë dosja është dorëzuar. Mirë, ne të falenderoj për gjithë këtë informacion që përcove në studion ton.